ndryshe është me qenë në institucion ku kujdeset 24 orë, ku më thonë edhe më herët, minuti i madh është për to, edhe ashtu dole edhe po qesh, kështu po këtu në pik, edhe thash hajt ku me ditë vetë me veti, edhe pek preki pulsin anë në klinë s'ka. Ka ndru jetë ish aktore a famshme Drita Durakun. Me 28 maj të këti viti patëm raportu prej banesës së saj, nëse e mbani mend kur patëm hy me maska, me sugjerim të kujtestarës së saj që u kujdes për shëndet në saj. Dritës ju patë përkecu ekstremisht shumë gjendja, vajza e saj u dasht me ardhë për me bo një leje tek avokati, që institucionet me e marë në dorë Dritën edhe me vazhdu me procedurat e mëtejshme me u kujdes për ta. Shka ku i krejt këtyre procedurave burokratike me cilat përballemi çdo ditë, edhe vajza vet nuk ka mujtë me mbritë më thonë në ko për me buket leje, sëtë kemi arë me vizitu pra banesën e saj me fol me ishku të sarën për me të regu përkecimin e gjendjes e Dritës za ditëve të fundit. Lendita së pari ngushtime për humbjen e Dritës. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Deshta me të pyet prej herës së fundit, kur edhe kemi fol, vajza saj prap nuk ka arrit me ardhë për me qusat letër tek avokatës e institucionin me marë në dorë. A e keni lajmru gjendjen së fundit, kur na jemi kanë komunikim, edhe Dritës ju ka përkecu gjendja këza shumë, nuk ka mujtë me livrit, edhe a i keni njoftu institucionet për krejtës të? Po, i keni njoftu institucionet, po ja ka dhënë probleme këte të qika dhe këtë prak, nuk ka mujtë institucionet me kalu, se të mësh është ndeti me ndorë, a e ka bo maksimumin, e ka thirë dhe mjekun mbjam në njollin dhe e ka prunë këto, e kanë që për neurologi edhe atje se kanë pranue edhe ma shkurtis. Si e kanë qelë Dritës, nuk e kanë qelë, nuk e kanë hopë dyrt, cilar i ka taku se aja ka dhonë edhe për Kosovë, për u që këj ka dhonë por kontribut edhe me vojzën e vetë, anë e knena, po ma shkurt i Drita, oro, si një lej viktime e shtetit edhe vojzës vetë edhe ashtë ku ashtë, ka këndru jetë, me të faketësi. Po, do të tëtë institucionet në gjithë moment kanë thonë që pa kanë vojzëa vetë prezente, shkaku që veç vojzën e ka pasë. Po, veç vojzën e kanë, po, veç vojzën, së kur më shtesë, nuk, thash edhe njerë, nuk e kanë kalu progën që me ndimu, se vojzëa mund tjetë me legjë të tjoshtë, mund tjetë ose smurë, ose ju mirë, a me tashë me vdekë jo, shkaku i vojzësa, këto nuk e ka po shteti ju, edhe Drita, këtu, sa ka na mujtë me ndimë shpete me i këna dhe unë kështu ndimë, po ndryshë është me qena në institucion ku kujdeset 24 orë, për shumë dhe e ka posë diagnozën për shtime, atje i shkon shumë a mirë me qenë se me qena dhe këtu ku ka ndroj jetë. Kur kemi folat herë, faktikisht edhe ju pa të sugjeru që edhe mjekët kanë thonë për entin special, për në shtime. Gjithashtu kemi bisedu edhe me vajzën e saj, e ka thonë që në momentin është ta matë shpejt me ardhë dhe me ndjek procedurat ligjore. Ju që ka keni kërku faktikisht për institucioneve, ka qenë që me ndërmarë hapa edhe sa matë shpejt. Po, pa qenë bërë. Po, pa vajzën e vetë, hapa sa matë shpejt. Se të gjendja visë shkoj këtu për këtësu. Po, nërmash, gjendja sonë, këmë thonë edhe ma erë, minuti madha është për ta, edhe ashtu dule edhe nuk i kënë dhonë as vojza vetë, ndim edhe as shteti, ase kjo loj Drita kështë si viktime. Një loj neglijhence. Neglijhence. Dhe ishtë ta me të pytë momentet e fundit me Dritën. A ka pos në herë nëj bisejt, a ka pos ankes, ose a i ka hupë komplet? Vedija, ditët e 2-3 ditë e fundit, s'ma në gjefke a zonën, ka hupë vedija, dhe tash, për s'mra me herë, kërë patë me Dritën, mëse e emergjensa, edhe aja nisi aja kështu po qesh edhe po këqyrë një pikë. Po qesh, kështu po këqyrë një pikë, edhe thash hajtë ku me ditë vetë me veti, edhe thash shola nuk e shodi shka keqë, e pashe po me flajtë me përshu pak, ku jo ma se gojnë qelë pe preki pulsin, anë e në këni në s'ka, edhe që ka ako e fundet me Dritën. Pas e e keni gjithë në këtë gjendje, ju e keni kontaktu me njëherë shërbimet spitalore? Po, ndimin e parë, që lësë ja dhatë ndimin ma herët, edhe tha, beleni, u prek shumë një doktor, tha, që kënë shqenjë në nërzore, qërë pas ka miza, që si ja kanë lidhë komen, e pas ka bote kopitusi, a një kënina e ka këshyrë Dritën se me qenë familiar i vetëm, që se e falem dërën nga zemra, po nuk e di jemnin, edhe apet që njëjtë e ndim ka orë
edhe e kanë e ka jopë infuzionin e këtu edhe bëjmë ju më falë për konstatimin e vdekjes dritës. Lendit, që shpo ndjehesh ti kur të e marë parasysh sa vite, dhe më thonë je kujdes për shëndetin në saj, dhe më thonë prej momentit që shëmban men deri në fund, a mban kujtime të mira me ta? Po, se këna ban humor me dritën, edhe theke po din edhe ti dresh me bo humor së korona, në kënina, këna kalu mirë, ka njëherë drita me atë smujën e vetë, a din, nuk usil ke mirë, po mune ishë me kuptu asen e mesha së kurast, se me profesionja motor medicinale, e mesha së kurast e drita është mirë, edhe e kala isha gjendjen negative, energji negative dritës të onë, me gjithë se mirë këna kalu me dritën edhe, e kom dimu, e din gjithë se e kom dimu, s'po thamë kur gjë më shumë, ndjej për tonë shumë dhimbje. Herën e fundit, kur kemi full, ke thonë që jeni kam faktikisht keqë nështë edhe për ka ana financiare. Vajza faktikisht në pat deklaru tani që ka dërgu ko pas kohë dhe më thonë pare, edhe ju kanë dimu edhe kisha. Kisha, falemderoj prap kishën, falemderoj prap furën metro, me papretest, asë njonin nuk ka pos dishka, asë ishën e gjithë me gëzime, motra verë, mere lëndita bukën edhe shkot të drita se ka po, adhë ka orë motra verë, këto edhe ka mendu që motra verë e kishës me strehu dritën, me quajtën të dome atje, po tash nuk e po të e fatën, se me njëse ja këthytë në shpinën, shumica, spi për mene, e motra verë, ka mendu që me marë, me vëzitu me motrat e veta në pej, e me marë dritën atje, po nuk e po të i fatin me shkut e tu. Faktikisht, prej nacionales, kemi folë edhe të kështëpit e plezve, kemi kontaktu edhe fondacione, organizata, shëtësata, që miren me strehimin e rasteve të tila, shkakuj që regullimeve dhe më tonë shëndetsore, u ka në vështirë edhe për ta me imbajt, shkakuj që nuk i kanë ekipet mjekësore 24 orë në mbikësyre. Ma shumë të që i kanë imu pa pi familjarve, ashtë vlavi vetë, ato e kishë posë vla, motër, nonë, babë, sa bre dorokën, a i kam bështetë edhe me parë sa ka posë mundësi, po edhe i ka ardhë ma herët, e ka lo punën, shpesher, i ka ardhë mutërës vetë me ndimue. Ka me ndu me shqit banese, me morë një matë vokër, që me smarë dhe të ke pikë e keqë, se ka di që ka me ndodhë që kjo, me që se drita nuk ishë në gjenjën për me ndëgjua ato, me morë një banese matë vokër, me jetë edhe pare për jetës, po nuk ka mujtë me pasojat me kuptu drita, edhe ka pësutash me jetën e vetë.